Dina djeshme, vajza e Besi dhe Xhensilës festoi ditëlindje. Naika bëri 6 vjeç dhe në atë ditë veçantë nuk munguan urimet publike nga dy artistët. Për herë të parë ata festojnë të ndarë pasi siç dihet tani më çifti është në proces divorci. Besi shkroi një urim shumë të ndjerë që në mesnat, kurse Xhensila zgjodhi fjalë më të pakta, sigurisht shumë kuptim plota. Teksa publikoi disa foto me Aikën, ajo shkroi: "Ti je muzika më e bukur e jetës ime dhe 100 dashuri hyjnore. Ti dhe Zoti e di që mama për ty bën gjithçka, jo me fjalë, por me vepra, jetoj vetëm për ty." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.